Mes ditën e së premtes, këshilli bashkiak Durrës do të zhvilloj mbledhjen e radhës nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik. Në rendin e ditës janë përcaktuar 13 projektvendime, të cilat janë: 1. Miratimi i listës së familjes përfituese të ndihmës ekonomike nga fondi i kushtëzuar për blok ndihmën ekonomike deri në 6% dhe fondin nga të ardhurat e bashkisë për muajin tetor. 2. Miratimi rregulloris për paraqitjen dhe shqyrtimin e ankesave, vërejtjeve, kërkesave, peticioneve dhe iniciativave qytetare. 3. Miratimi i listës së përfituesve nga programi i rindërtimit, rikonstruksionit në njësitë administrative numër 1, 2, 4, 5, 6, Rashbull, Suks, Katundi i Ri, Ishëm dhe Manës. 4. Miratimi i përdorimit të fondit 995.000 lek për shërbimin e familje për fëmijët me aftësi të kufizuara të moshës 2 deri në 6 vjeç, të cilin bashkia përfiton nga programi i përbashkët i kombëve të bashkuara. 5. Miratimi i tarifave të pajtimit mujor për transportin qytetas në bashkinë e Durrësit. 6. Miratimi i procedurave të prishjes së detyruar të një ndërtese, pallat, i ndodhur në njësinë administrative nr. 4 në zbatim të ekspertizës së thelluar të hartuar nga Instituti i Ndërtimit Tiranë. 7. Ndryshimi vendimit të këshillit bashkiak nr. 66 i datës 14/7/2020 dhe vendimit nr. 68 datë 15/7/2020 në zbatim të ekspertizës së thelluar të hartuar nga Instituti i Ndërtimit Tiranë. 8. Miratimi i listës së përfituesve nga programi i rindërtimit si rezultati i dëmit të shkaktuar nga prishja e detyruar e pallatit Kastrati Grup dhe dërgimi pranë institucioneve përkatëse për vijimin e procedurave të mëtejshme. 9. Miratimi i listës së familjeve përfituese të subvencionimit të qiras të mbetura të pastreha si pasojë shembjes së banesave shkaktuar nga prishja detyruar e pallatit Kastrati Grup në lagje nr. 17, rruga Dali Peza. 10. Informacion mbi procedurën e daljes jashtëpërdorimit, tjetërsimit të aktiviteteve të panevojshme të institucioneve në varësi të qendrës ekonomike të arsimit. 11. Informacion nga Inspektoriati i Mbrojtjes së Territorit. 12. Realokimi i fondeve të përfituara në formën e transfertës së pakushtëzuar nga fondi i rindërtimit i buxhetit të shtetit me vlerë 409.081.016 lek për vitin 2020. Dhe 13. Përdhënien e miratimit të nënshkrimit të akt marrëveshjes së financimit ndërmjet Bashkisë Durrës dhe subjektit Dule SHPK për rindërtimin e qendrës shëndetësore Romanat, njësi administrative Rashbull. Në mbledhje do të ketë edhe diskutime dhe pyetje nga komuniteti.